shkëngorrëndja e përputha, anagjine, i ka habitur të gjithë, duke u shfashur nusën në postimin e fundit. Ana ka pozuar me vello e kuror, në kuk e krah fatas ka shkruar. Sa nusë e bukur, të njëjtin mendim kam pas të ndjekësit duke i bërë komplimenta të shumëta. Ana është përfulli për një romans të rej pas ndarit nga Bruno Shemsho. Dyshimet nisën nga një buqete madhe me trëndafila të kuq, në formë zemre, të cilën anës ja kishim bërë dhurat, së bashkë me një dedikim të veçant. O, rap, je qëtësia shpirtit tim, shkruaj në pusullë.